mëngjesi për juve në studio. Kur flasim për agresivitetin edhe dhunën, gjithmonë konsiderohet diçka fizike. Gjithmonë nëse flasim për dhunën, asnjëherë nuk bëhet aq e madhe dhuna psikologjike sa bëhet e madhe dhuna fizike, edhe pse më me shumë pasoja nga njëherë din me qenë kjo dhuna psikologjike që përjetojmë në shëshri. Po, pikrisht, po, kjo agresiviteti si fjoll është përcaktuar në mënyrat ndryshme varsisht se prej çfarë teorie i afrohëm këti termi, por me thonë si me vjetra pe gjithave një fa mënyre agresiviteti është një loj afrim, një mënyrë për të afruar, ose afrim për qambëll i subjekti të objekti. Dhe tani, nëse kjo është analizua agresiviteti të njerëzit që nga koha e Freudit, i cili e përcakton si një reakcion të pothuajse të natyrshëm të njeriu, të individit, në situata të caktuara. E pastaj ka edhe teoria tjera, cilat e përcjellën, në cilat nuk duhet të hyj tani, por në qoftë se flasim konkretisht për agresivitetin, atëherë agresiviteti është një lloj, domethënë është një ndjenjë, është një lloj emocioni, ndjenjë e cila pastaj në qoftë se nuk kontrollohet, domethënë shndrohet pastaj në dhunë. Çka e nxit hyjni agresiviteti, nëse pra po e cilësojmë agresivitetin si një ndjenjë, çka e nxit atë? Po, natyrisht që ndjenja gjithmonë nxiten nga mendimet. Pra, dhe mendimet nxiten nga mënyra e menduarit tonë edhe nga rrethi ku jetojmë. Pra, natyrisht që agresiviteti, ndjenja agresivitetit mund të nxitet nëse flasim për vetveten. Atëherë, në më mënyra se si është ndërtuar personaliteti jynë dhe përvojat e jetës tonë, por edhe për shembull çrregullimet e ndryshme të shëndetit mendor, siç janë depresioni, ongthi, pastaj burnoutit, pra lodhja e tepërt, pastaj përdorimi e substancave të ndryshme, narkotike, alkoolit e të tjera, pra këto e aktivizojnë një ndjenjë të keqe dhe cilat një farë mënyre e shfoqet me një lloj agresiviteti. Kur jemi te agresiviteti, tash po flasim për agresivitetin para se me dalë ndoshta tek dhuna fizike dhe ajo psikologjike në shoqëri që ka mundet me ndodhë. Kur jemi te agresiviteti, a mundet me qenë një formë e mirë, po thëmë kushtimisht, kështu në thonjë za, e nxitjes edhe ajo që ka na e shohim në përjetës sociale, që ka shohim në media, që ka shohim në përfilma, që ka shohim në jetën e përdiqme, reagime të njerëzve ndoshta më temperament, cilat na justifikojmë me këtë që është temperament edhe në këtë formë ndoshta ja justifikojmë edhe veprimet që mundet me i bo karshi një personi që në realitet është shumë i kuptushëm edhe që nuk reagon në të njëjtën formë. Po, se pari fola për pjesën e, domethënë, faktorët e brendshëm, ndërsa këto janë, domethënë, kjo pjesa tjetër janë faktorët e jashtëm, pra rrethi, pra individ që na rrethojnë, por edhe në përgjithësi mediat sociale, cilat kanë një ndikim shumë të madh, sidomos në gjatë zhvillimit psikologjik të fëmijëve, domethënë edhe të rinjëve, të cilat, domethënë, në qoftë se fëmijët vrejnë, shohin në mënyra të ndryshme të përdorimit të dhunës dhe mendojnë që jeta e përditshme është ashtu sikur në filma dhe kur dihet që të rinjt nuk e kanë ende të pjekur atë lobin prefrontalit cili në mënyrë i analizon gjërat dhe i bën kuptuarit më të mirë të gjërave në jetën e përditshme dhe i bën pastaj ato vendimet adekuate se si duhet vepron,
Atëherë rinia shumë më ndjeshme se sa njerëzit që janë më të pjekur dhe që din të reflektojnë nëse din ta bojnë një analizë kritike të asoj që ka e shuhëm. Dhe kjo është një arsye shumë e rëndësishme që ne si shoqëri të punojmë që në farë mënyre edhe këto media sociale të kemë një farë lloj kufizimi edhe si familje natyrisht duhet për fëmijët të kemi edhe për të rinjtë të kemi në një kontrol sa më shumë që mundemi, në mënyrë që të mbrohen të rinjet. Në shumë situata në gjithmonë themi edhe një shembull që po besoj plot e ndjekin që një person nuk e përkufizon një sjellje e caktuar e tij në një moment të caktuar. E a është e drejtë kjo ku rastet e agresivitetit edhe dhunës justifikohen prej rrethit ose prej familjarëve, për shembull në sy të fëmijëve, që mos me u largu ose mos me u distancu plotësisht prej atij personi, sepse kuptojmë që edhe një person i cili është i dhunshëm ose për një person që është agresiv, ndoshta vetmia e bën akoma më agresiv sesa ndoshta që indikon në mënyrë pozitive për me u kthjellë dhe me kuptu realitetin. Po natyrisht, kjo është një çështje shumë e rëndësishme për arsye se në qoftë se e kemi dikën në familje që me të vërtetë është në mënyrë të vazhdueshme agresiv, pra nuk po flas për momentet e caktuara që secili njëri individ mund ta ketë ndaj një moment të kesh në jetën e vet dhe mund të shpërthejë emocionalisht, të thotë gjërat në mënyrë që as vet nuk e dëshiron, por po flas në përgjithësi për situata të cilat më un përsëriten vazhdimisht dhe familja ose rrethi i punës ose shoqëria do të thonë janë në problematik, do të thonë kanë shqetësime të mëdha në lidhje me sjelljen e tij dhe natyrisht që sjellja agresive i dëmton edhe familjen edhe rrethin. Atëherë natyrisht për mendimin tem nuk është e qëllueshme as nuk është e kuptueshme që për hir të mos izolimit të individit të tolerohet një dhunë, pra është sikur të në farë mënyre ta bëjsh një shkatrim tërë familjes për një individ caktuar, por kjo nuk do të thotë që atë individ duhet ta izolojmë. Pra duhet të tregojmë që me sjellja e tij është e dëmshme për të gjithë dhe natyrisht që duhet ta ketë jetën e vet dhe ta mundësisht ta orientojmë me marrë trajtimin adekuat dhe me hulumtuar problematikat cilat të shkaktojnë atë agresivitetin të ai individ. Por natyrisht që kur bëhen analiza të tilla se nga vjen agresiviteti, natyrisht që duhet të shifen më vonë gjithë faktorët, që se për arsye se çdo agresivitet e ka një arsye mbrapa. Pra, a është ajo arsye shëndetësore, a është ajo arsye përvojave të jetës, a përvojave të ndryshme traumatike, apo mund me qenë për shembull ka raste të ndryshme që mund me qenë ndryshimi i nivelit sheqerit në gjak për shembull një faktor që nuk lidhet me aspektin psikologjik ose lodhja e tepër në punë që në farë mënyrë shkakton atë agresivitet ose mund me qenë ona tjetër që ai individ ke trajtohet keq nga për shembull rrethi ose edhe familja dhe pastaj natyrisht që në brendi zhvillohet ai individ një lloj i agresivitetit i cili shpërthen në forma të ndryshme, por në çdo rast agresiviteti edhe i provokuar edhe i paprovokuar në asnjë mënyrë nuk është çështje që duhet të pranohet si i mirëqen dhe secili duhet ta bën zgjidhjen e vet adekuate, pra se nëse di provokohet vazhdimisht nga dikush, atëherë natyrisht që në psikiatri flasim për agresivitetin pozitiv, pra një lloj agresiviteti i cili ja vun kufirin tjetrit në mënyrë që mos ta cenoj dinitetin tërë ose rahatin tonë, do të thonë familjare ose shpirtërore vazhdimisht. Pra kjo është një lloj agresiviteti thojza pozitiv, për arsye se ne marrim vendime për vetveten, ndërsa këto agresivitete tjera negative, këto janë të dëmshme edhe për individin edhe në përgjithësi. Është vërtetuar që smundjet kardiovaskulare shtohen mas pakti për 7% tek individ që kanë agresivitet më të shtuar, pastaj smundjet e tjera gjithashtu psikologjike, pra kemi, do të thonë, është dëmshëm edhe për
edhe për atë, edhe për individin, pastaj çështja e imunitetit bën për arsye se ai individ është në stres të vazhdueshëm. Por nëse i vrejmë, po ja marr. Nuk je veç e keqja e rrethit edhe e shoqënis, po je më shumë e keqja e vetvetes. Natyrisht që individi që e ka agresivitetin në brendi është sikur ta mbon një helm, një farllojm një helm në brendi i cili atë individ e dëmton mënyrë graduale dhe e përmend më herët çështjen e temperamentit, pra këto temperamentet është shumë i rëndësishëm se temperamenti është një çështje e lindur dhe krohasti edhe agresiviteti e ka edhe atë pjesën biologjike, pastaj pjesën e shoqërisë dhe pjesën e përvojave të jetës dhe si temperament, pra i kemi disa lloje të temperamentit, pra temperamenti do me honë individi mund të jetë nga temperamenti shumë i qetë, por mund të jetë individi cili është shumë dash të flasë me këtë termin në keq, pra shumë dasha keq, pra që flasëm në ne shqiptarë që flasëm është një zemër keq, dhe këta individ mëse shumë jenë më të dëmsh me për rrethin edhe mëse shumë të për rrethin, për arsye se këta individ, do me thonë, nuk jenë agresiv në aspektin verbal, por janë në mënyrë indirekte agresiv, pra bojnë fjallë, pastaj shëtë thona, pastaj nëzisin të tjerët për ta sulmuar një person të cilin, i cili atyre për arsye të veta nuk ju pëlqen, pra kjo është një, pra ata njerëz nëzisin me temperamentin e tyre të qetë dhe të pavrejtur, nëzisin, dhe me thonë, nëzisin shkatrim në tek rrethi. Pastaj është këtë temperamenti tjetër që është lloj impulsivi, pra që reagon në mënyrë të shpejt dhe këta zakonisht nuk janë nivellet të rrezikshëm shumë për shoqërinë, natyrisht për vete janë të dëmshëm, por është një çështje impulsit, por as nuk janë të mirë se ordhur, natyrisht, po prapë se prapë është diçka e momentit dhe këta e kanë mundësinë që ta mësojnë vetveten të punojnë me vetveten që ti kontrollojnë situata që mos vjendet e shprozja e këtyre impulseve të agresivitetit. Dhe është një niveli tjetër i treti temperamentit, pra ku individ që janë shumë të neflasin për njerëz të urt, pra që e kanë temperamentin e qetë, dhe këta individ, këta e mbojnë atë presionin e brendshëm, presionin që e marrin nga jashtë ose nga mendimet e veta, dhe me honë e mbojnë në brenda, dhe këta individ e dëmtojnë shumë, pra mësë shumë të dëmtojnë me vetë vetën për arsye se nuk mundën të jenë asë të dinitetshëm, pra nënshtruhen nga të tjerët, pra përshmuhen, nënshmuhen, por asë një herë nuk arrin të thojnë atë që ka dëshirojnë, pra janë vegëllet e të tjerëve. Flasim për agresivitetin edhe diskutojmë krejtoj e dim që një forma agresivitetit mundet me arrit edhe direkt të dhuna fizike. Dhuna fizike shpesher, është ajo, jo shpesher po bjen sy më tepër, jenë situata cilat nuk mundesh me ik, jenë situata cilat deshte ndo njerë mundesh me kërku edhe ndim mjekësore, mirë po ajo për cilën nuk kërkojnë ndin, një shumice njerëzve dhe që ndoshta e konsiderojnë edhe më tepër si mare për me pranu një fakt t'il në rrethin shëqëror, është dhuna psikologjike. Qëfar ndikimi ka të individet e caktum dhuna psikologjike krasa asaj fizike? Po, e përmenet në fillim dalimin në mes të dhunët psikologjike dhe asaj fizike. Unë personalisht besoj shumë edhe në bazë asaj që akum lexuar që dhuna psikologjike është, natyrisht që s'mund e minimizon në asnjë mënyrë dhunën në fizike, por dhuna psikologjike është afatgjate, pra është një diçka që vazhdon me vite ose me muaj të tëra, varësisht prej reagimit tënd, dhe këtu vjen në shprehje ajo pjesa e agresivitetit pozitiv, pra që ti din me u reaguar në dhunën psikologjike të vazhdueshme, dhe natyrisht çdo gjë në psikiatri që vazhdon për kohë të gjatë, që është traumatike, është domethënë shndërrohet në një trauma, stres post-traumatik i ndërlikuar, të themi kështu, pro kompleks. Dhe natyrisht që këto
Këto çështje ndodhen më së shumti në ose në familje, pra ose është burri që domethënë përdor dhunë psikologjike ose domethënë bashortja që përdor dhunë psikologjike ose familjarët e tjerë në rreth tonë si ne si shqiptar që jemi. Sipas një hulumtimi është shumë interesant thuhet që tek gjinia mashkullore pra dhuna fizike është më tepër e theksuar për të përdorur ndërsa tek gjinia femërore kjo dhuna psikologjike është më tepër e theksuar. Pra vjen prej shumë faktorëve kjo si, por është tepër e rëndësishme që unë mendoj që dhunën psikologjike duhet ta trajtojmë me një seriozitet shumë më të madh ose nuk po them shumë të madh, por me një seriozitet të madh për arsye se dhuna psikologjike zakonisht shëndrohet ose në një shkatrim për individin kruaj ku individi për shembull fillon të ketë një shëndet të keq mendor dhe pastaj është një deformim i fëmijëve dhe i familjes, pra kemi problematika ndonjë brenda familje ose shndrohet në një lloj dhune, pra në dhunë fizike, pra kjo më hon varësisht tani nëse flasim për gjinin femërore më pak përdorin dhunën fizike, por nëse kemi të bëjmë me për shembull gjinin maskullor, atëherë natyrisht që raste të ndryshme që ndodhin për shembull në shoqëri si domethën konfliktet ndryshme dhe vrasjet që po ndodhen gjithmonë kanë një lloj etiologjie, pra se ku fillon kjo çështje dhe ku mbaron, pra se këndemi është tepër e rëndësishme që për çdo çështje të hulumtohen pra faktorët që peshkaktojnë domethën që peshkaktojnë këtë problematik dhe pastaj të ndërhyjet në mënyrë adekuate, pra pa marrë parasysh a është në pyetje bashortja ose bashortja, apo është në pyetje nëna ose babai, domethënë se cilit duhet t'ia vojmë, domethënë kufit për arsye se askush nuk ka drejt për shembull ta bëj dhunë psikologjike, për shembull ta flasim rres ose vihrit ose nusja të bëj atyre dhunë psikologjike vihrive, vetëm pse është për shembull prind dhe pastaj fëmijët vetë edhe e tolerojnë ose nuk mund t'i bëj dhunë psikologjike fëmijëve vetëm pse është pa bëj kur jemi këtu edhe po e përmendim familjen, këtë gjuhën e urrejtjes edhe këtë dhunën psikologjike e hasim kudo. E fatkeqësisht sot rrjetet sociale po e kryjnë, po i ndihmojnë goxha shumë kësaj dhunës psikologjike sepse gjuha e urrejtjes në rrjetet sociale është shumë e madhe. Sa ka ndikim mandej kjo dhe sa është e rëndësishme me undal gjuha e urrejtjes në rrjetet sociale ose kudo që ka kontakt ndoshta edhe indirekt mes njerëzve sepse prej dhunës fizike duhesh me pas kontakt fizik me personin, mirë po nga dhuna psikologjike mundesh edhe pa e njoft personin fare me ndje atë presionin edhe krejt atë barën emocionale që ta shkakton një koment i dikujt. Po natyrisht që tani nuk po di tash legjislacioni duhet të jetë për mendimin të jam shumë më i fort për arsye se në përgjithësi shoqëritë në botë janë duke u degraduar, duke u deformuar edhe familja si familje edhe në përgjithësi si shoqëri, pra promovohet shumë dhuna për arsye se një farë mënyre merë më shumë klikime edhe ju jepet hapësirë njerëzve cilët janë një farë mënyre të deformuar dhe natyrisht që edhe për komente nuk marrin shumë përgjegjësi njerëzit përse shkruajnë komente të atilla, por prapse unë besoj që ne si shoqëri kosovore që jemi në atë sodin të flasim të fillestor të mundësisë së deformimit në krahasim me botën që është më shumë e zhvilluar, por besoj që ne duhet bëjmë shumë më shumë që këto dukuritë ndalin, por në sporin ne të rriturit duhet të jemi shembull. Unë i shoh për shembull këto debate të ndryshme nëpër televizionet që janë dhe ka pas raste të rrohjes në mes tyre dhe asnjëra prej tyre nuk ka filluar për më një herë si ka filluar debati, por ka filluar në mënyrë graduale duke u ngrit temperatura dhe pastaj shndrohet në dhunë fizike. Pra ajo është një shembull konkret se si fillon dhe ku përfundon një çështje dhe natyrisht që çdo gjë që ne e shohim na e ngrit e ngacmon në një mënyrë atë ndërdijen tonë dhe pastaj aktivizon ndjenjat negative dhe natyrisht të rinjtë edhe përvojë që kështu po duf ka me bo dhe
naturisht që edhe ato përvoja merën si të mërqena. Hysni, shumë shkur dhe që dhe një pytje për fund. E përmende këtë ekspozimin nda i dhunës në për debatet, shumë ta që ndodhin debatet televizive, mirë po andodhësht, ashtë ndikimi njëjtë edhe në për skenat e filmave, ose çka do që shohim, sepse nga njëherë ka fëmi që rritën brenda një familje, dhënshme mundën me pas ndoshta këtë socializimin pak më problem, mirë po nuk kthehen në personat t'il, edhe pse kanë qenë në një ambient t'il duke u rritë, e heq më pak ndoshta veç me i po. Në anën psikologjike, sa është që ndikon kjo pjesë ndoshta veç prej skenave, sepse ashtu që shtojnë që edhe me pa një violinist duke i ra violinës, të nkohë nuk e që kime mësu me i ra violinës, kështë ashtë e njëta edhe për dhunën që të e pa dhunën ki me u këthy në një person të dhënshëm. Shumë shkurt sepse jemi në orën 8:58 i kemi më pak se 2 minuta kohë. Po, çështja e violinës është pak si ajo në vitet përvoj për të vepruar dhe edhe ekspozimin që fëse është i vazhduar shumë dhe fëmijit kanë pas raste që kanë shikuar për shembull filma dhe me thonë horror dhe të dhënshëm dhe kanë pas raste në psikiatri që me të vërtet sidomos për ata është arsye është edhe ajo për shembull kufiri i shikimit për shembull nër 15 vite ose me tjetë gjëra tjera pro i për këtë familjes gjithsesi që të kenë kujdes se me çka ju ekspozojnë fëmijëve të vet pro gjithsesi ajo çka shohim në televizion në mënyrë ose në tjetër ndikon te ne ose pozitivisht ose negativisht ndërsa sa i aspektit negativ natyrisht që duhet të ruhemi shumë. Hysni, shumë faleminderit, faleminderit për kohën, faleminderit për krejt të informacione, faleminderit për këshillat e çdo javë që jetu ja për krejt shikust, për krejt ata që na ndjekin dhe që po besoj janë këshillat të nevojshme, ndoshta me kuptua dhe dikë prej rrethit se si sillet edhe pse vepron në atë formë, që mos më marr shumë për të keq edhe mos më marr shumë afër vetes edhe komentet e njerëzve të cilët vin pa i mendu. Natyrisht që askush nuk dëshiron të bën keq dhe ne vetë duhet të mësojmë që nuk është turp të kërkojmë ndihmë dhe ju falenderoj një herët edhe ty Erza edhe ty Keka që nuk more pjesë në bisedë, por prapë se prapë je prezent atë. Ngova. Shumë faleminderit. Ngova, faleminderit shumë, Stef. Kalof shumë mirë.